Pas 4 vitesh në detyr, Ardi Veliu kërkon të largohet nga drejtimi i policisë së shtetit duke i paraqitur dorëshën kryeministrit Rama. Kë i fundit ka publikuar letrën e dorëshës së zotit Veliu, ku ai shprehet se po largohet nga detyra për t'ju përkushtuar më shumë familjes. Sipas tij, gjatë kohës që ka qenë në drejtimin e policisë, a shpërpjekur që të jap më të mirën e tij dhe të policisë, duke menaxhuar situata komplekse, ka lufta kundër trafikut të drogës, krimit të organizuar e atit të rrugës, flukset e emigrantëve, apo edhe tubimet shpesher të dhunshme. Veliu thot po ashtu se mezi pret të punoj sërish me kryeministrin Rama në të ardhme në shërbim të vendit. Vet kryeministri e falenderoj si dhe shpreu mirënjohje dhe konsideratat e larta për Ardi Veliun si drejtori për gjithshëm në policinë e shtetit. A i shpreu bindjen se zoti Veliu ka akoma shumë për t'i dhënë shtetit në detyrat të tjera. Dorëshia e Ardi Veliut u paraprigjet ditës me debate në Komisionin e Sigurisë, ku deputetët e opozitës kërkuan informacion në lidhje me lëvizjet në drejtimin e policisë së shtetit. Qarkullon në media një lajm për shkarkimin e drejtorit përgjithshëm të policisë. Megjithëse nga kryeministri varet ajo punë se keni ju besoj atë punë, por është e vërtet apo jo? Do e merrni vesh momentin e pedur nëse kur ti mbaroj apo jo kandili, po. Ardi Veliu do qëndroj në detyr deri në emërimin e drejtorit të ri të policisë së shtetit.